Yes, Hello, each and everyone, and welcome to this beautiful class, Rebirth Your Energy, with me and Mimosa. Muja. përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në klasën tonë, pra rilindja e energjisë, dhe mirë se keni ardhur në tonë klasën e Spenit dhe timën ku më përkthej, pra. I would say to all of you who've been following and commenting on the Facebook Live, Gjithë ju që keni qenë duke komentuar, që na keni përcjellur në Facebook on live, thank you so much. faleminderit shumë. You inspire with your present energy. Ju na inspironi, do më thënë me energjinë tuaj prezente, të tanishme, What you observe, me në atë që ju observoni, and share that energy with other people. dhe që ndani atë energji me njerëzit e tjerë. This is the rebirth your energy. Kjo është pra ajo të lindësh apo rilindësh energjinë tuaj, Because the secret is you. sepse sekreti jeni ju. It is you creating this beautiful present energy from within. Jeni ju ata të cilët e krijoni këtë energji të bukur nga brenda. And now you share it with all of us. Dhe tani ju e ndani këtë me të gjithë ne. And this is arising each and everyone's energy who's anticipating in this class. Dhe kjo gjithashtu është duke rritur edhe energjitë tona dhe të gjithë atyre që janë duke marrur pjesë në këtë klasë. And outside as well, to the whole world. Dhe jashtë klasës, domethënë, në për gjithë botën, tutje. So thank you. Pra faleminderit. And good to have you here, Mimosa. Thank you. Thank you, Espen. Është mirë pra që jam sante unë këtu. So today we are going to talk about the chapter 2 in the book In the Power of Now. Sot do të flasim për kapitullin 2 të librit Fuqia së tashmës. It's the origin of fear. Dhe është, domethënë, kapitulli origjina e frikës. But we will focus on the love balloons, they're smiling. Do të fokusohemi tek balonat që flishin. So because love is not conquer anything. Because love, anything that's coming into the vibration of love, sepse çfarëdo që vjen në vibracionin e dashurisë, change to love. Kthehet apo ndryshohet në dashuri. So to know that the love is always constantly vibrating within yourself. Dhe që ta dini se dashuria është gjithmonë duke vibruar I will brenda actually read jush. this. Let's see here. This is from the chapter 6, but I will read this now because it feels right to do it. for all Okay. of us. Në fakt kjo është nga kapitulli 6, por po e lexoj pase duket se duhet ta lexojmë tani. So just to remember this when we're going through this process with fear. Dhe vetëm mbajeni mend apo kujtojeni këtë kur shkojmë, kur kemi të bëjmë me procesin apo frikën. So love is a state of being. Pra dashuria është një gjendje të qenurit. Your love is not outside. Dashuria juaj nuk është jashtë juve. It is deep within you. Është thellë brenda jush. You can never lose it, Ju asnjëherë nuk mund ta humbisni atë and it cannot leave you. dhe ajo asnjëherë nuk mund t'ju lë juve. It is not dependent on some other body, Nuk varet nga ndonjë trup tjetër, nga dikush tjetër, some external form.
apo nga ndonjë formë e jashtme. Okay, so from the chapter 2, I start reading now. Atëherë le të fillojmë të lexojmë domethënë në kapitullin D. So before I start reading as well, noticing as you did before, the breathing in, Dhe mos harroni kur jemi duke lexuar merrni frymë and breathing out, dhe pastaj e lironi, nxjerrni frymën jashtë. E breathing in përsërisni. Merrni frymë prap and out. dhe pastaj lironi frymën. Conscious breathing in Domethënë bëni frymëmarrje të vetëdijshme. Jeni të vetëdijshëm kur merrni frymë dhe and bëjeni. breathing out. Dhe pastaj lirojeni frymën. And breathing in Merrni prap frymë and breathing out. dhe lirojeni. And one more time, and breathing in Bëjeni edhe një herë, merrni frymë and breathing out. dhe lirojeni frymën. And just feel the feelings through your body from top of your head Dhe ndjenjat, domethënë në trupin tuaj, nga maja e kokës and down to your feet. dhe poshtë deri te këmbët tuaja. Like scan through the body. Dhe skanojeni trupin tuaj. And at the same time, you are conscious aware of your breathing. Dhe në të njëjtën kohë jeni të vetëdijshëm dhe të ndërgjegjshëm për frymëmarrjen tuaj. And feel your feelings all the way through, Ndjeni up ndjenjat tuaja në gjithë trupin, lart, and may you feel that you be one with this feeling you feel inside right now. dhe dëshironi që të jeni një me këtë ndjenjen, cilën e ndjeni nga brenda. And just through this process, be conscious aware of your breathing all the way. Dhe bëjeni, domethënë, këtë proces me frymëmarrje të vetëdijshme të gjithë kohës. And just observe what you observe when there is something coming up through what I'm reading about fear. But just feel the feelings through and conscious aware of your breathing. And be conscious aware of your breathing. Dhe vetëm vëzhgoni, domethënë, atë cilën jeni duke vëzhguar dhe gjatë këtij procesi jeni të vetëdijshëm për frymëmarrjen e vetëdijshme, domethënë jeni të vetëdijshëm kur merrni frymë dhe kur e lironi. Domethënë qëllimi është jeni në momentin prezent. Because now we are here. Sepse tani ne jemi këtu We are now. dhe jemi në të tashmen. And as we know this, Dhe kur ta vërejmë këtë, when we are present, ne vrejmë këtë kur jemi prezent, we feel good. dhe ndihemi mirë. And when we feel good, Edhe kur ne ndihemi mirë, we feel love. ju ndjeni dashuri, apo ne ndjejmë dashuri. Or other kind of feelings. Gjitha llojet e ndjenjave, That feels good. të cilat ndihen mirë, But it's Janë all të the mirë. same. gjitha janë të njëjta. And this energy is not depending on anything. Dhe kjo energji nuk varet në asgjë tjetër. So if the fear come into this energy, Dhe nëse frika vjen në këtë energji, just know this is not fear anymore. vetëm You're here. vëreni, shkoni, mos u friksoni, ju jeni këtu. So be the bridge between the thoughts and feelings around it, but feel the feelings and observe Dhe the jeni thoughts. një urë në mes këtyre mendimeve, ndjeni këto mendime, vëzhgoni mendimet, Without not anticipating in it. duke i vëzhguar dhe duke mos pritur asgjë nga këto. But just be the curious observer. Por vetëm të jeni aty, jeni një vëzhgues kurioz From within. nga brenda. And then you see these happy faces. Dhe pastaj ju ishini këto fytyrat e lumtura. So, okay. Start reading now. Okay. The psychological contagion of fear is divorced from
any concrete. Oh, could you hear it? Yes. Kushti psikologjik I frikës është I ndarë nga një rrezik I vërtet. And through immediate danger. Nga një rrezik I vërtet I menjëhershëm. It comes in many forms. Sepse frika vjen në forma të ndryshme, Unease, shqetësim, worry, bring, nervousness, nervozizëm, tension, tension, phobia, and so on. fobi dhe kështu me radhë. And this kind of psychological fear Kjo lloj frike psikologjike is always of something that might happen. është gjithnjë rreth diçkaje që mund të ndodhë, Not of something that is happening now. jo rreth diçkaje e cila po ndodh tani. You are in here and now. Ju jeni këtu dhe tani, While your mind is in the future. ndërkohë që mendja juaj është në të ardhmen. This creates an anxious gap. Dhe kjo krijon një boshllëk shqetësimi. And if you are identified with your mind and have lost touch with the power, Dhe nëse identifikoheni me mendjen dhe keni humbur perceptimin e fuqisë së tashmes, and simplicity of the now, edhe ky boshllëk, domethënë do t'ju shoqëroj edhe matutje. the anxious gap Domethënë atë ankthin që ju e keni, will be your constant companion. do t'jetë shoqëruesi juaj I vazhdueshëm, konstant. You can always cope with the present moment, Ju gjithmonë mund ta përballoni momentin e tanishëm, but you cannot cope with something that is only a mind projection. por nuk mund të përballoni diçka që është vetëm një projekcion I mendjes. You cannot cope with the future, Ju nuk mund të përballeni me të ardhmen. moreover, as long as you are identified with your mind, Dhe për aq kohë sa të identifikoheni me mendjen, ajo the ego runs your life do të udhëheq jetën tuaj. because of its phantom nature. Domethënë për shkak të natyrës së saj fantazm. And despite elaborate defense mechanism, Dhe përveç mekanizmave të elaboruar të mbrojtjes që ajo I ka, the ego is very vulnerable and insecure. egoja është e lëndueshme dhe e pasigurt. And it sees itself as constantly under threat. Dhe sheh veten sa gjithmonë domethënë nën presionin e tmerrit. This, by the way, is the case even if the ego Kjo domethënë është me qira fjala dhe rasti kur egoja is outwardly very confident. domethënë nuk është e besueshme, domethënë nuk ka besim te vetja e saj. Now remember that an emotion is the body's reaction to your mind. Dhe tani mbani mend se emocioni është domethënë reagimi I trupit ndaj mendjes. What message is the body receiving continuously from the ego? Domethënë dhe çfarë mesazhi është duke pranuar trupin nga egoja? The false mind-made self. Domethënë diçka e cila është falso, jo e vërtet,
e bërë nga mendja, Danger. rrezik, I am under threat. do të thënë duke menduar se un jam e kërcënuar, pra mendja. And what is the emotion generated by this continuous message? Dhe cili është emocioni I cili rrjedh nga ky mesazh I vazhdueshëm? Fear, of course. Normalisht që është frika. Fear seems to have many causes. Dhe frika duket se ka disa shkaqe. Ndodh për Fear disa of- shkaqe. Fear of loss, Do të thënë frika ndaj humbjes, fear of failure, frika ndaj dështimit, fear of being hurt, frika se do të lëndohemi and so on. dhe kështu me radhë. But ultimately, all fear is the ego's fear of death. Por përfundimisht e gjithë frika e egos është, do të thënë, frika e vdekjes. Of annihilation. Do të thënë frika e mos mbjetimit. To the ego, Për egon, death is always just around the corner. vdekja është gjithmonë aty pranë diku në qoshe. In this mind-identified state, Dhe kjo gjendje e identifikimit të mendjes, fear of death affects every aspect of your life. do të thënë frika nga vdekja është një diçka që prek gjitha aspektet e jetës suaj. And for example, Për shembull, even such a seemingly trivial and normal thing edhe një gjë shumë, do të thënë, normale, as the compulsive need to be right in an argument do të thënë edhe kur keni ndonjë argument and make the other person wrong. dhe kur dëshironi ta fajsoni personin tjetër, Defending the mental position with which you have identified. do të thënë të mbroni atë pozitë mentale me të cilën jeni identifikuar, Is due to the fear of death. do të thënë edhe kjo lind për shkak të frikës ndaj vdekjes. If you identify with a mental position, Dhe nëse keni këtë, do të thënë, pozitë, qëndrim mendor, then if you are wrong, edhe nëse jeni gabim, your mind-based sense of self is seriously threatened. do të thënë mendja juaj është në mënyrë serioze është e kërcënuar With annihilation. do të thënë ndjehet e kërcënuar. So you as the ego cannot afford to be wrong. Dhe ju si një ego nuk mund ta përballoni që t'jeni gabim, To be wrong is to die. sepse të jesh gabim është në një mënyrë të vdesësh. Wars have been fought over this. Words have been Fought over this. Fought over this. do të Fought. thënë janë është folur shumë për këtë And countless relationships have broken down. edhe do të thënë shkaku I kësajna shumë marrëdhënie kanë përfunduar. Once you have this identified from your mind, Edhe një herë pasi që ta keni identifikuar këtë në mendjen tuaj, whether you are right or wrong, edhe nëse keni të drejtë apo jeni gabim, makes no difference to your sense of self at all. kjo nuk ka ndonjë dallim për sensin tuaj, shqisat tuaj në përgjithësi. So the forcefully compulsive Dhe nëse në mënyrë të, do të thënë me forcë, ju tentoni and deeply unconsciousness need to be right, apo do të thënë në mënyrë të pavetdijshme, keni nevojë që të keni të drejtë, which is a form of violence, do të thënë e cila kjo është një formë e dhunës, will no longer be there. atëherë kjo nuk do të jetë më gjatë aty.
You can state clearly and firmly how you feel. Ju mund të deklaroni, domethënë qartësisht se si ju ndiheni or what you think. apo se çfarë mendoni, But there will be no aggressiveness or defensiveness. por nuk do të ketë agresivitet apo ndonjë lloj mbrojtje About it. rreth kësaj. Your sense of self is then derived from a deeper and truer place within yourself. Sepse domethënë kuptimi juaj vjen nga një vend më i thellë i cili është brenda jush Not from the mind. dhe jo nga mendja. Yeah. So just putting it a little bit away. So if you have any comments, Okay. question or observation you want to share here, Observations. please share and people can read and I will read after as well, because it's good to have clarification when you notice it, because as well, Të më thënë nëse keni diçka për të shtuar, ndonjë koment, vëzhgim, observim, ndjeni të lirë ta bëni sepse kështu mësojmë gjithë, përfitojmë gjithë. observing these words, Të domethënë ti observoni apo vëzhgoni këto fjalë or whatever was coming in your mind when I read what I read. apo çfarë do qoftë që ju erdhi në mendje përderisa unë lexoja. This one breath Apo ndoshta kjo frymëmarrje, can take you right back to love. Because dhe kjo mund t'ju kthej menjëherë prapa tek dashuria, sepse it's all in this moment. e gjitha është në këtë moment. It doesn't matter, you know. E dini, fakt nuk ka rëndësi. But now when you see things coming up, like I share it now with the fear, Por tani kur shikoni se ju vjen ndonjë gjë, do të thënë ashtu siç e ndam kur kemi të bëjmë për shembull me frikën, it's good to have to notice those contrasts. është mirë që t'i dini kur keni këto kontraste, këto dallime. But don't take it and create something from it. Por mos merrni do të thënë nga kjo energji dhe të krijoni diçka nga këto. The power of observation, Do të thënë është ajo fuqia e observimit, vëzhgimit, the power of a presence, fuqia e prezencës, the power of the love that is inside you fuqia e dashurisë e cila është brenda jush, will make a solution of itself, whatever was coming in that way. dhe do të thënë e gjitha kjo do ta bëjë zgjidhjen, çfarë do qoftë që ka ardhur gjatë atij procesi. Because immediately when you observe it from within with your presence, Sepse me njëherë kur ju vëzhgoni nga brenda me prezencën tuaj, it may be that it will be vibrating more presence from it, because you now paying attention to it with all who you are. mund t'jetë që ju, do të thënë, mund të vibroni dhe të jeni më shumë prezent, për shkak se jeni, do të thënë, me gjithë vëmendjen tuaj këtu dhe tani. And in the presence, Dhe në prezencë, do të thënë në momentin e tanishëm, there is no ego. nuk ka ego. The mind is cooperating with you all the time in the best way in that space. Do të thënë dhe mendja bashkëpunon me juve në mënyrën më të mirë të mundshme. Kur And jemi now në you truly listening from within, dhe ju tani jeni me të vërtetë duke dëgjuar nga brendësia juaj, and feeling good. duke u ndjerë mirë, Then the next thought's coming up for you. dhe nëse mendimi tjetër ka ardhur tek ju, Can give you yourself the secret, the guidance. atëherë ai ka ardhur për t'ju udhëhequr, për t'ju dhënë juve diçka For the next moment, the next moment, the next step, the next step. Well, për momentin tjetër që do të vijë, për hapin tjetër dhe kështu me radhë. so notice when I'm reading this, Pra vërene, kur unë jam duke lexuar këtë, it's not serious about this fear thing. It's just to notice. dhe do të thënë nuk ka asgjë serioze rreth kësaj ndjenje apo frikës, është thjesht që ta vëzhgoni, ta vëreni atë. And breathe in and notice it from your presence.
Në merr një and see what frym dhe happens. vazhdojeni nga e tanishmja juaj dhe shikoni se çfarë ndodh. And now you yourself will have a new awareness of it, and maybe an awakening or experience. You Dhe will nga yourself kjo, having a new experience. ju dhe vetja juaj do të keni një përvojë të re, një ndërgjegjësim të ri, domethënë. And if you have, Dhe nëse e keni and you feel it strongly, dhe ndjeni fuqishëm the shift, ndryshimin, share it, ndajeni atëre, because it's value all of us, what you share. sepse për gjithë neve ka vlerë ajo të cilën ju e ndani. So thank you. Let's continue. Faleminderit, vazhdojmë. Present is here. Dhe tashmi është këtu. Watch out for any kind of defensiveness. Shikoni apo vereni për çfarë do lloj mbrojtje që e keni within yourself. brenda vetes suaj. What are you defending? Çfarë jeni duke mbrojtur? An illusory identity, Ndonjë identitet iluzor që nuk ekziston, an image in your mind, apo ndonjë imazh në mendjen tuaj, a fictitious entity, ndonjë entitet, by making these patterns conscious, duke i bërë këto modele, domethënë të vetëdijshme, by witnessing it, duke i vëzhguar ato. you disidentify from it. Ju, domethënë vetëm identifikoheni me këto. In the light of your consciousness, Në dritën e vetëdijes suaj, the unconscious pattern will then quickly dissolve. atëherë modelet e pavetëdijshme shpejt do të zgjidhen, do të shkojnë. This is the end of all arguments and power games. Dhe kjo është fundi i të gjitha argumenteve dhe lojrave të mendjes, which are so corrosive to relationships. Të cilat domethënë kanë shumë lidhje me lidhjet, marrëdhëniet. Power of others is weakness disguised as strength. Discussed as strength. Yeah, power of others is weakness disguised as strength. Fuqia e të tjerëve, domethënë, është domethënë e maskuar si një forcë, True power is within. sepse fuqia e vërtetë është nga brenda. And it is available to you now. Dhe tani është domethënë e disponueshme për juve. So, the mind always seeks to deny the now. Sepse mendja gjithmonë kërkon që ta dënojë, që mos ta pranojë të tashmen. And to escape from it. Dhe që të ikë, domethënë nga kjo, të arratisët nga e tanishmja. In other words, dhe me fjalë të tjera, the more you are identified with your mind, sa më shumë që identifikoheni me mendjen tuaj, the more you suffer. aq më shumë vuani. Or you may put it like this. Apo mund ta vendosim kështu. The more you are able to honor and accept the now, sa më shumë që jeni të aftë që ta nderoni dhe ta pranoni të tashmen, the more you are free of pain, of suffering, and free of the egoic mind. aq më të lirë jeni, domethënë, nga dhimbja, nga vuajtja që shkakton mendja. If you no longer want to create pain for yourself and others, Nëse nuk doni që të krijoni domethënë dhimbje për veten tuaj dhe të tjerët, if you no longer want to add to the residue of past pain,
Nëse nuk doni të shtoni më dhimbje, that still lives on in you, e cila është akoma në ju, then don't create any more time, atëherë mos krijoni më shumë kohë, or at least no more than is necessary to deal with the practical aspects of your life. apo mos krijoni më shumë se sa që është e nevojshme të bëni, do të thënë të realizoni aspektet praktike të jetës suaj. How to stop creating time? Si të ndaloni të krijoni kohën? Realize deeply that the present moment is all you ever have. Atëherë kuptojeni, do të thënë në mënyrë të thellë se e gjitha që keni është momenti juaj prezent, i tanishëm. Make the now the primary focus of your life. Bëjeni të tashmen fokusin primar të jetës tuaj. Whereas before you dwelt in time and paid brief visit to the now, Can you say that again? whereas before you dwelt in time and paid brief visits to the now, Sepse më herët ju, do të thënë, keni qenë në të tashmen gjithashtu? have your dwelling place in the now and pay brief visits to past and future, Dhe këtë mund ta bëni për të njëjtën, do të thënë për të ardhmen dhe të tashmen, when required to deal with the practical aspects of your life situation. kur kërkoni që t'ja dini, do të thënë me aspektet praktike të situatave jetësore. Always say yes to the present moment. Gjithmonë thoni po momentit prezent. Just take a deep breath in. Merri frymë thellë. It can feel like some places can feel heavy or whatever, but this present moment is all it is. It doesn't matter what's been said or not. Mund të vëreni se disa pjesë, domethënë, të trupit apo ndjenjave mund t'i ndjeni si më të rënda, por nuk ka rëndësi asgjë përderisa jeni në të tashmen. What's happened or not. Edhe nëse ndodh apo nuk ndodh. It's very funny to say in this way. Still, things can fall apart around you. Edhe pse është çesharake ta themi në këtë mënyrë, sepse gjërat gjithmonë mund të shkëputen, të hiqen nga ju. But you have your beingness to feel peace right away, right in this moment, whatever was going on. Sepse ju në këtë moment, çfarë do që ndodh ju, gjithmonë mund ta ndjeni paqen. And more you understand it by yourself, from within. Dhe sa më shumë që kuptoni këtë, domethënë, nga brendësia juaj. This will create more and more peace from within. Kjo do të krijojë më shumë dhe më shumë paqe nga brenda. And without. Si dhe jashtë. Because when you feel good, sepse kur ju ndjeni mirë, all the senses, all the things you see outside or hear or feel or taste or smell or whatever, sepse gjithçka që ju e ndjeni, shijoni, nuhatni apo e prekni, çfarë do qoftë, we create the same. më thënë, janë të krijuara njësoj. But it's always go back to know your home. You're here. You're here. Gjithmonë mund të ktheheni prapa, do të thënë, në shtëpinë tuaj. Ju jeni këtu, jeni këtu. You are in this present moment. Ju jeni në këtë moment prezent. And I will not read that lot, but the past was in the present moment. Okay, nuk do ta lexoj, por po e them kështu, e dini, edhe e kaluara është në momentin prezent. The future will be in the present moment. Edhe tashmja do të jetë do të thënë, apo është në momentin e tanishëm, prezent. Everything that happens right now in this present moment. Dhe gjithçka që ndodh në këtë moment, do të thënë, në momentin prezent. It is only now.
This Dhe present. ka tani, domethënë, është vetëm e tashmja. This feel good now, this love. Dhe ndjeni, domethënë, këtë ndjenjë të mirë, të tanishmës, këtë dashuri, It is now and is available for you. e cila është këtu, është tani dhe është në disponim për juve. And since it never depends on anything, Dhe asnjëherë nuk varet prej ndonjë gjëje. it's so easy to just like, you know, observe, take a deep Dhe breath, është shumë e lehtë ta vëzhgoni këtë, merrni frymë thellë, and feel your own presence again. dhe ndjeni përsëri prezencën tuaj. And it's all good. Dhe është gjithçka mirë. Nothing there. S'ka asgjë. Just you, yourself, like one. Jeni ju dhe vetja juaj si një e tërë. Love. Now. Ka vetëm It is now. dashuri këtu, në këtë moment. And mind created as well, because that's the energy you feel inside. Më thënë, kjo është energjia që ju e ndjeni nga brenda, So the beautiful teamwork with your mind. sepse, më thënë, ekipa e mirë apo e bukur që quan është në mendjen tuaj. Huh? Oh. Sorry. There was something happening here. Can you hear me? Yes. Mm. Espen, I'm here. Espen, can you hear me? Hi, Mimosa. Can you hear me? Yes, I can. Well, we I can't can hear you, hear. Tineke. Yeah, but we can't hear Espen. So Yeah. maybe it's a good idea to say goodbye to everyone. Or no, let me ask you, Mimosa. Do you have some expansions? Because we listened to Espen, but maybe you have some great ideas about this chapter. I have a great idea. I feel so good now that we will say goodbye to each other and be more aware for the present moment. Yes. To have this conscious breathing, you know, and to do all this stuff for ourselves, to be more in the present moment. Awesome. Mm-hmm. Well, maybe you can translate it to Yes. to Albanian, and then we say goodbye. Okay, Tineke, thank you. Pra, thonë nuk kam diçka tjetër me shtu, edhe nëse kisha pas, sante s'kisha shtu për gjë. Të më thonë, e gjitha çka ju kisha këshillu është me të vërtet me kanë ma shumë në momentin prezent, edhe mi praktiku këto frimarjet e vetëdijshme, ku të kthejnë këto dhe tash, të më thonë të largojnë prej mendjes. Sepse kur merr frymë dhe je në momentin e tanishëm, koha sikur se zhduket, sikur se dal për te kohës, edhe je larg mendjes, larg kaosit e mendjes. Kështu që praktikojeni.
praktikojeni vetë edhe me siguri keni me pas përvojën e juve shumë të mirë, cilat moni mi nda me neve. Ju falenderoj shumë që keni gjetë kohë për veten e juve me mësu diçka, mu rrit, edhe me bë diçka për tren ashta për veten e juve. Faleminderit shumë për krejtëve, faleminderit Tineke. Thank you Tineke, thank you Espen for your amazing presence. We are so grateful and thankful for Thank what you. you do for all of us. Can you hear me? Yes. we are saying goodbye, Espen. Ah, beautiful. And we already did. We already. Are we dead? We are finished. We are dead. That's good. You know, it's no